status për Ramazan Rajën? Si pora gjykate postashme, ka lënë në fuqi vendimin e masës së arrest në burg në mungesë të dhënë më herët për Ramazan Rajën, edhe pse ai është ballafaquar sërish me gjykatën për rikonfirmim të masës sigurisë të dhënë në mungesë. Në seancën e zhvilluar të gjykatën e postashme me dyert të mbyllura, Raja ka mohuar akuzat, pra ka mohuar të ketë patur lidhje me atentatin e ndodhur ndaj ish prokurorit Arjan Doja, atentatin ndodhur në 1 nëntor të vitit 2019, ku në fakt mbeti plagosur shoku i tij Aleksandër Lau dhe humbi jetën shoferi Andi Maloku. Por Raja, si kundër përmenda, ka mohuar që këtë qenë i përfshirë në këtë ngjarje, edhe pse nga ana tjetër prokuroria ka lëshuar një urdhër aresti për Rajën dhe për disa persona të tjerë, fillimisht për Eredian Rajën dhe Ariola Lilin. Dy këta në fakt janë arrestuar rreth 3 vite më parë, më një pas operacionit apo më një pas atentatit të Arjan Dojës. Fillimisht ka qenë Redin Raja, i cili ka përfunduar në prangat e policisë, dhe Ariola Lilaj, miku i këtij të fundit. Në atë kohë Redin Raja cilësohej si personi që ka organizuar atentatin, por më pas nga hetimet e prokurorisë rezultuan të përfshirë dhe disa persona të tjerë, përfshirë dhe shtetasin e Ramazan Raja, për cilin është dhënë masa e sigurisë arrest në burg. Përveç Ramazan Rajës janë arrestuar edhe 5 persona të tjerë më herët në sajt operacionit komplotit të zhvilluar ky nga policia e shtetit. Sa në kërkim vazhdo të mbetet vetëm Plauren Dervisha, i cili nga hetimet në fakt rezulton se ndodhet në Dubai. Disa herë në fakt prokuroria posaçme i ka kërkuar autoriteteve atje që të bëjnë të mundur ekstradimin e tij drejt vendit ndor, por deri në këtë fazë është bërë i pamundur ekstradimi i tij nga Dubai drejt Shqipërisë. Ndërsa në pranga më herët, pra në janar të këtij viti, në bazë të operacionit komplot të policisë së shtetit, janë vendosur Genti Deriaku, Marcel Deshka, Endri Sinani, Julian Pietri dhe Bashkim Haxhia. Të gjitha persona, thot prokuroria, kanë vepruar si një grup i strukturuar kriminal, kjo për të bërë ekzekutimin e një funksionari të lartë shtetëror dhe disa persona të tjerë, pra duke ju referuar këtu atentatit të ndodhur në 1 nëntor të vitit 2019 ndaj ish prokurorit të Durrësit Arjan Doja. Ermal Via, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë.